çıpamı me kuptu dishur. Pse mu bo kaq e madhe një njeri që u qu ka kësuj vale dhe ka postu TikTok? Pse? Një qush ka kësuj vale? Qa ka mu bo kaq e madhe? Pse me kjesh njerin? Pse me shon njerin? Së po kuptoj? Ka me kon shembul i keq për nxonësat, vi që është profesor i biologjis? Po qka ka mu bo, vlo? Ka me shku në shkoll edhe ka mi mësu nxonësat qysh mi bu organet bashk edhe mi shti organet me kësuj vale, a qka? Ose po thujra kështë kanë më bu doktur ata dhe gjatë operimit kanë me kësuj vale. Hajde, t'ja ndrujnë a zemrën. Hajde, t'ja ndrujnë a mështit. Hëpa, qka vlo? Po mësë bërë nervez më poshtë familjen. Pa!